Nëse na për shembull mësojmë emrat e Allahut, apo mësojmë Kur'an, apo mësojmë fenë Zotit Xhelel Xhelal. Dhe në fund prapë sa dhurojmë Allahun si duhet. Koti kem Zoti atë. Atë në argument kundër tyje. Çish ka thënë Alayhi Salatu Wassalam, "El Kur'anu hujjatun lak." Kur'ani argument për ty ose kundër teje. Çish ti pe disa i mall spitutësh? Ti pe din sa i meriton madhurues se pa dhuron? Ti e din sa i mund me shtin xhenan dhe ti vana e gare? Ti meriton tash me shtin xhenan. A kupton më çka është raporti? Kur ti e mëson kush është ai dhe pastaj nuk e jep hakun. Andaj thotë Ibn Qayyim el-Juzeyyja, Allahu adhurohet për dy forma. E para, Allahu adhurohet për shkak çënjes së tij. Dhe kjo është adhurimi i pejgamberëve dhe i miqve të Allahut, si cili me drejtën e vet. Të cilën e ka përshkruajtur pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur e shpit çka është bamirësia, ka thënë me adhuru Allahun sikur jetë duke e pa. Nëse ai tin, nëse tin ata nuk e shef, ai çeftie. Ka thënë thotë Ibn Qayyim el-Juzeyyja se emrat e Allahut te bareke ve teala ka shumë prej tyre sa robi adhuron Allahun për çato emra, edhe pse ato emra nuk i kthehen tek tina me ndonjë lëvërdi. Për shembull, pejgamberi s.a.s. shumë prej hadithëve ka përmend fytyrën e Allahut. Apo kërkoj o Zot për shkak madhështisë të fytyrës tone, për shkak lartësisë të fytyrës tone, kërkoj me e pa fytyrën tone. Apo ose për shembull që ka thënë pejgamberi alayhi salatu selam, nuk kam mundësi o Zot me shpreh falënderim, la uhsi, un nuk di si ta përmbledhi atë sa të meriton ty me shpreh lëvdat. Nuk di ti je çështë di vetëm këtë të shprehëve, apo çka na për disa prej shprehjeve të disa transmetime doktor nga pejgamberi, por sahabeve po shemë kanë lutë, kanë thënë, o Zot, të falenderoj dhe shpreja adhurim për shkak sultanit madhë që ka e kje, pushtetit madhë që ka e kje. Kjo lojë, dhe zërë, është më i larti, për më i fështiri në rritje. Qështë është kjo, dhe? Kjo është me adhuru Allahun ati kur gjonsë fiton piksojna në kuptimin e të prekërës. Po shemë, kur ti i banë Allahut i badet dhe e do vetë së është i madhë. Hiq pa të dhonë. Se është Allah i matë, ti sfiton kur gjo për kësaj. Se Allah për shemë është i bukur, ti kur gjo sfiton për kësaj. Se Allah u gjile gjerë për shemë dhe ka pushtetin shumë të madhë, është melik. Kur ti i thu Zotit, o Zot, po du dhe po shprej i madhrim, vetë se i e i madhë, vetë se i e i bukur, vetë se i e ma i madhë, thot i bën ka i me gjëzirë, kjo është adhurimi pejgamberit dhe Allah u këtë adhurimi do masë shumë ti. Amen. Andaj kur e kemi përmendur për shembull te fjalë Allahu xhelal elhamdulillahi rabbil alamin, që shpreh Allahu e ka zgjedh, shpreh për veti. Çështu thuni për mua. Elhamdulillahi rabbil alamin. Andaj për shembull ka thënë sallallahu alaihi wasallam, kan e angazhon Allahu me përmendjen e Allahut dhe madhrimin e tij, Allahu jep më shumë sa ata çka e lipin. Çu njëri thot o Zot vjen ma kta. Pejgamberi sa thot, nëse njëri është angazhuar të thonë o Zot sa i madh je, sa i lartë je, sa i pushtetshëm je, sa falës je. Këtu ja përmen emra, thot pejgamberi alayhis salam, Allahu që ti jep më shumë se këti. Se kjo është humor me vetën, kjo me Allahu. Allahu ka qef ropë të vetë, më mërë me Zotin. Andaj i ka angazhu në tërshmërish më mërë me Zotin. Që kemi përmen nga Muhammed Kutbi, ka thonë se edhe ateisat ju shkoj jetat të mërë me Zotin, a ka Zotin asko. O së mëjnë me dobi kësaj teme, se Allahu i angazhon ropërit me vetën e tina. Allahu ka instalu të natë, diçka që është dhe pashmangshme, ti s'ki qare pa folë për Zotin, edhe se mohon. A mos s'ki qare pa folë për Allah. Kush i ka kriju këtë eksistencë, kush i ka kriju mua, pse e na kriju, e kështë të mëra. Andaj adhurimi i parë, dhe zërë, sot i bën kaim e gjëzije, kjo është adhurimi i dashurijës. Adhurimi i dashurijës. Dhe mon, o Zot, du të madhroj, të respektoj, të lartësoj, të bëje i badet, të biseze, të bëj ruku, të përmendi, për shka vetë që i madhë. Ti, pa më dhonë kur gjo. Edhe forma e dytë, është kur tjep. Shemull, do të morë me një prej emrat Allahu te bareke ve teala, el mun'im, el mu'ti, ai cili jep, el raziq, ai cili të furnizon, ose për shemull, el khaliq, ai cili ka krijuë. Për shemull, njëri thotë, o Zot, elhamdullat që më ki krijuë, elhamdullat që më ki dhonë bukë, elhamdullat që më ki dhonë shpi, elhamdullat që më ki dhonë shnetë. Këto janë adhurime, por nuk janë shkallës të parë. Edhe pse kjo është adhurimi madhë. Shumica njëzve kanë këtë adhurim pi musliman, këtë dytin. Unë, përshemë, njështë dojnë, elhamdullat që boha bukë, elhamdullat për këtë një metë.
Ama për shembull, trave në ata njerëz që thotë, unë e Zotin e falenderoj vetë i madhe. Unë i tut native se është i madh. Unë adhurimi i parë është nga drejtja, do ta shpjegojnë në edhe në raste të tjera. Allahu te banqaim juzie se adhurimi më i madh është me e dashur Allahun për çënjen e tij. Adhurimi nën këtë adhurim është me falëndëruar për nimetet që ka t'i jep Allahu subhanahu wa ta'ala.